nëse duam këtë rezultat kaq të bukur dhe të mirë. Ebu Hurajra radiallahu anhu tregon, thotë: i dashurim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ka lënë tre porosi dhe s'kam për t'i lënë sa t'jemi gjallë. E pyetën kush janë këto tre porosi, tha: mos të flej gjumë pa e fal vitrin, mos të lej pa fal dy rekat duha, dhe ta gjëroj në çdo muaj tre ditë. Dhe si kam lënë, tha, që është nga dita që kam gjuhë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.